që LDK të vazhdoj diskutimet dhe bisedat vetëm me zonjën Osmani. Ky propozim i kryetarit të LDK-s, Lumir Abdigjiku, i përkrahur nga kryesia e re e partisë, nuk po i pëlqen deputetit të zgjedhur të këtij subjekti, Driton Selmanaj. Madje zëvendës kryeministri në detyrë i dha edhe një epitet këtij veprimi. Çdo përpjekje për ta nda apo diferencu vjosën nga Albini dhe vetëvendosja është përpjekje për ta transferu mashtrueshëm votën tek projekti i këtij binomi të dëmshëm politik. Turri dhe vrapi për të atakuar vjosën nuk është asgjë tjetër pos tur për të rrëzuar edhe më shumë LDK-n dhe dinjitetin e 110.000 votuazve qendrestar të saj. Përgjigje për mes rrjetit social Facebook, ati i ktheu nën kryetari i ri LDK-s, Anton Quni. Lumiri ishte i fundit nga liderët e partive që takoi zonjën Osmani në konsultim gjithëpërfshirës me strukturat e LDK-s. Nuk ishte as tur e as vrap. LDK-s po i riktheje dinjiteti me hapa shumë të sigurt. Dream Team në krye me Lumirin. Për të vërtetuar se në LDK nuk është kthyer qetësia, as pas zgjedhjes së kryetarit të ri, debati në distancë vazhdoi Selmanaj. Ekipin të cilit Çuni i dha epitetin si ëndrave, ai në një kundërpërgjigje nën thonjeza e quajti gjenerata e re reformatore. Qen kam prek pak gjenerata e re reformatore e LDK-s. Pajtohem që zërin qytetar duhet dëgjuar me shumë kujdes dhe që reflektimi të ndodh me domosdoshmëri, por ky reflektim duhet filloj pikrisht nga ata që për 20 vjet mbajtën pozita të rëndësishme në LDK, dhe ata që në digët e tyre në zgjedhjet e fundit humbën mbi 50% të elektoratit të LDK-s. Është e ligë dhe tejet e ullët që të tillët thënari paketohen si reformator apo dream team. Kjo kohë ka kaluar. Diskutimit ju bashkua edhe me Lihatë Tërmkolli. Ish deputetja shkruajti se me rënjën e LDK-s në duart e sorosistëve, oraisëve, reinvestëve, rahet djatha komptare në Kosovë.